Pa kohë më parë, qeveria lançoi projektin që i vjen në ndihmë qytetarëve për të ndryshuar formën e furnizimit me energji, i cili ka të bëjë me instalimin e paneleve diellore për 2000 familje, të cilat do të mbështeten me financimin e 70% të kostos së blerjes dhe instalimit të paneleve diellore. Të pyetur nga televizioni Sot 7, qytetarët pogradecar thonë se një vendim i tillë është shumë i mirë, por nga ana tjetër, të paktë janë ata që kanë aplikuar për të përfituar nga ky subvencion. Kjo sepse kanë probleme për pronësinë dhe kanë të paqartë platformën. Po ne jemi në pallat më e bie, pa të ishin shtëpi private, hajde dhe po ne ku e diuni shkretit tash si të bëjmë. Jemi të interesuar dhe kemi filluar të përgatitim dokumentat për të vetme në arsye se duhet kursejmë energjinë elektrike më shumë. A i thotë shu, 70% të paguaj i shteti edhe 30%. A ta kam pare, po nuk kemi. Po kene, a i thotë nësë nërën dhe të bukë. Me 100.000 lekë pension unë, të punoj unë këtë në front me 75 pond 90, të punoj kaq vite edhe të marrë unë sot, haqë këmë dashi dhe më marrë 295.000 lekë. Edhe mundet të krytë kjo që dhoti, as kur në kurës. Po ndaj, këta meri hidhi, po gjenë kanal, të mbajerë, merë hidhi atje, se për ne nuk janë. Skema për nxitjen e përdorimit të paneleve diellore për ngrohjen e ujit nga klientët familjar synon reduktimin e konsumimit të energjisë elektrike dhe përmirësimin e furnizimit me ujë të ngrohtë.